Prokuroria e posaçme ka vënë në lëvizje drejtorinë e përgjithshme të burgjeve për të shtuar masat e sigurisë dhe të ruajtjes për 13 bashkëpunëtorët e drejtësisë që ndodhen të arrestuar. Ata kanë kërkuar shtimin e masave mbrojtëse për të penduarit, duke urdhëruar shtimin e efektivëve dhe të vigjilencës. Ndërkaq nuk dihet nëse urdhri bazohet në të dhëna konkrete për rrezik apo është një procedurë rutinë. Prokuroria e posaçme kërkon drejtorisë së përgjithshme të burgjeve shtimin e masave të sigurisë për ruajtjen e jetës së bashkëpunëtorëve të drejtësisë, të cilët ndodhen të arrestuar. Burimet e prokurorisë thonë se bëhet fjalë për 13 persona që kanë pranuar të bashkëpunojnë në kuadër të marrëveshjeve me organet e drejtësisë për zbardhjen e ngjarjeve kriminale. SPAK i kërkon institucionit të vuajtjes së dënimeve që për të shmangur ndonjë incident apo kërcënime të çdo lloj forme, bashkëpunëtorët duhet të jenë në regjime të posaçme dhe të mirë monitoruara. Kërkesa e prokurorisë së posaçme ka vënë në lëvizje institucioni ku qëndrojnë të penduarit, të cilët i kanë vendosur të gjithë bashkëpunëtorët në një regjim të posaçëm. Shkresa e SPAK për drejtorinë e burgjeve vjen me një herë sa po në media janë publikuar dëshmitë e bashkëpunëtorëve të drejtësisë dhe kryesisht Nureddin Dumanit dhe Henrik Hoxhës, që kanë përfshirë edhe personat të tjerë në kryerjen e ngjarjeve kriminale në vite.